Samiti i Ohrit kanë nxitur debat të ashpër në parlament mes deputetëve shqiptar të pushtetit dhe opozitës. PDSH ka kërkuar llogari nga partnerët e koalicionit qeveritar për mos ftesën e presidentes dhe kryetarit të parlamentit të Kosovës. Koordinatori i grupit parlamentar të PDSH-s, Imer Aliu, për këtë kërkoi llogari edhe nga kryetari i kuvendit Trajko Veljanovski dhe nënkryetarja Suzana Saliu, ndërsa kryeministri Gruevski, duke e quajtur si shef të presidentit Gjorgji Ivanov, i tha që t'u kërkoi falje 7 milion shqiptarëve për fyerjen me këtë akt skandalos. Ju, zonjë, çka ndërmorët që mos të vinjë deri te ky nën çmimi shqiptarve me mos marrjen ftesë, mos dërgimi të ftesës kryetarit të kuvendit të Kosovës, zotit Jakub Krasniqi. Mos harojmë se ju jeni përfaqësuesja më e lartë e BDI-s në këtë parlament. Pjeqja e dytë i drejtohet kryetarit të parlamentit. Zoti kryetari i parlamentit, pse nuk e ftuat kryetarin e kuvendit të Republikës Kosovës, zotin Jakub Krasniqi? Dhe pjeqja e tretë i drejtohet kryeministrit të këtij shteti, që në fakt duhet të jetë edhe kryeministri shqiptarëve. Për fakt keq nuk është ashtu. Ju gjithë opinioni e dinë se Gjolea, apo ai Gjorgje Ivanov, është pion ju. Është vegele juaja. Edhe unë u drejtojmë juve si shefi ati. A keni ndërmend që këto ditë shpejt, apo mas miri sot, ti kërkoni falje shqiptarve për këtë skandal dhe për këtë tentim për turpruar shqiptarët me mos pasjen e ftesës për Kosovën këtë samit. Faleminderit. Pyetja që ishte e shtruar të unë, mendoj se është e shtruar me vend nga kolegu i nderuar Imer Aliu. Është fakt se mos pjesëmarrja, mos ftesa e kryetarit të Parlamentit të Kosovës në samitin regional që u mbajt në Ohër dhe mos ftesa e kryetares Kosovës në samitin e Ohrit ka shkaktuar reagime mjaft ndër shqiptarët. Mirë por atë se si ka reaguar Suzana Saliu dhe si reagon, do ta mirë një përgjegjen me shkrim. Kjo organizat ku merë pjesë Macedonia është regionale dhe samitet mbahen një herë në vit në shtetet të ndryshme me rotacion. Ka regullat të veta dhe si pas atyre regullave edhe rendi i ditës edhe ftesat dërgohen me procedur të caktuar për të cilën nduhet konsensus, ose që të shprehem më qartë, çdo vend ka të drejtën e vetës. Para disa ditësh, dy vendet anëtare e shfrytëzuan të drejtën e vetës dhe e bllokuan ftesën për Kosovën. Kjo nuk ishte nga Maqedonia, ishte nga dy shtetet nga regioni që na bllokuan. Ato publikisht deklaruan se e bllokuan mundësinë për të ftuar Kosovën. Më vonë, pasuan tërheqje nga ana e disa presidenteve, të cilët nuk ishin sjellje ndaj nesh, por ndaj tyre që vendosën veton. Është fakt që Maqedonia doli viktimë në këtë situatë, u përplasën interesat të shteteve tjera dhe erdhi deri aty ku erdhi, dhe hapi i presidentit ishte i drejtë që të anulohet, të pastrohen punët, të vinë në vendin e vetë dhe kur të krijohen kushte, atëherë të mbahet samiti. Por debati ashpër u zhvillua edhe mes dy koordinatorëve të grupeve parlamentare të BDI-s dhe PDSH-s. Nexhati Jakupi akuzoi PDSH-n se janë kujtuar vonë për të reaguar ndaj mos ftesave në samitin e Ohrit, dhe i uroj që më në fund u zgjuan nga gjumi. Sidoqoftë është për të përshëndetur se më në fund u zgjuat nga gjumi apo nga letargjia e cila u kaploi mbas humbjes katastrofale në zgjedhjet lokale, dhe kjo është fare normale dhe ju kisha lutur pasi nuk u prononcuat fare brenda këtyre ditëve derisa ishin këto zhvillimet rreth zhvillimeve konferencave në Ohër e të samitit si parti nuk u prononcuat, edhe ja tani post festum mundojnë që të prononconi, aq më tepër kur më përmendni vite siç është viti 1999 kur ishte lufta e Kosovës në të cilën Partia Demokratike Shqiptare e shëndroi tragjedinë e shqiptarëve të Kosovës në një katrahur, dhe unë ju kujtoj edhe një vit tjetër, vitin 2007, kur është pall pavarësia e Republikës së Kosovës, e ju nuk ishit në gjendje as të festoni, e derisa ishit në pushtet, as që patët guximin që të detyroni qeverinë e Republikës së Maqedonisë të pranoj pavarësinë e Republikës së Kosovës, kështu që këtë demagogji ju lutem në kurseni. Ju ofenduat 7-8 milion shqiptarë me këtë vendim që morët për
mos pasje ftesë të Kosovës dhe institucioneve të Kosovës në këtë samit, në këtë samit rajonal. Debati këtë ilë në kuvend u zhvillua në pyetjet të deputetëve, të cilën seancë e bojkotuan partitë opozitare Macedonase, përveç deputetit të Partis Liberale Ivon Veličkovski, i cili deklaroi se edhe pse nuk merr pjesë në pyetje, nuk e bojkoton institucionin pyetjet e deputetëve.